Qindra qytetar ishin mbledhur sot për t'ia dhënë lamtumirën e fundit veteranës së arsimit, aktivistës së parë të pasluftës për arsimin dhe emancipimin e gruas shqiptare, mësueses Nanie Bakalli Deva. Në këtë ceremoni të varrimit ishte edhe deputetja nga lëvizja vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me kolegët e saj. Fjalët për mësuesën Nanien nga ata që e njohin ishin nga më të ndryshmet. Mësueset gjeneratat e vjeta kanë qenë shumë nivel më të lartë se sot. Edhe kjo me shoqet e soja ka qenë nivel s'ka si bëhet ngushëllime për familjen e për gjithë tjertë. Mësuesja Nanie ishte shembulli një gruaje punëtore, e cila edukoi ndër vite dhjetra breza që sot gëzojnë frytet e mësimdhënjes së saj. Zoja Nanie ka qenë edhe arsimtare mësuse, por ka qenë edhe njeri i vërtet që ka dash arsimin, i ka dash fëmijët edhe i ka dash popullatën, sa ja ka qenë e gjithanshme, të ralla gjina të femna që jënë gjithanshme. Prande Gjakova e ka humë një kuadrë kjo me kohë, dhe pësa është tani më shume për kur nuk është largu prej fëmijëve, prej edukatës dhe prej përcjelljes së dijenisë të të tjerë. Në një ditë si kjo, kur dhjetra nxënës ndajnë kohën e tyre për t'ia bërë ndërimin nënës tonë dhe mësuesës së tyre, padyshim se ndjejmë krenari që vepra e saj ka lënë gjurmë, është shprehur i biri Urani. Me të vërtet ndjejmë shumë krenar, kur ndjej që fjalëve të tyre të saj, edukimin, vepra që i realizoj, i pash prezent sot, doktor, inxhinier, ekonomist, punëtor, farmacist, etj. Të gjithë një numri konsiderueshëm që janë si kanë dalë nga duart e nënës dhe shumë nënave dhe arsimtarëve tjerë veteran të kohës. Lavdi qoftë nënës, lavdi edhe mos na raf me harru që thojmë na në cilin tonë, me jo veç këtë, po gjithë shoqet, shokët dhe kolegët të cilat vërtet kanë dhënë një kontribut të mrekullueshëm, të paharrueshëm, të pashlyeshëm për gjeneratat që jemi dhe që do të vinë. Kujtojmë se veterania arsimit Nanie Deva u nda nga jeta në moshën 90 vjeçare.